Nga Bashkimi Demokratik për Integrim në Tetov, akuzojnë komunën e Tetovës se nuk japin llogari se si shpenzohen paratë qytetarëve. Fitim Mustathi, këshilltar nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim në Këshillin Komunal të Tetovës, thotë se komuna e Tetovës nuk ju ka dhënë llogari qytetarëve as për përgatitjen e buxhetit, as për proceset e tenderimeve e as për punësimet dhe kontratat. Pak ditë më parë u publikua indeksi i llogaridhënieve së komunave për vitin 2022. Nga aty shihet qartë se komuna e Tetovës nuk i ka përfshirë grupet e marginalizuara në procesin e përgatitjes dhe sjelljes së buxhetit. Komuna e Tetovës nuk u ka dhënë llogari qytetarëve për përgatitjen e buxhetit, e as për proceset, e as për punësimet dhe kontratat. Sipas të dhënave zyrtare, komuna e Tetovës ka transparencë minimale, përfshirje dhe drejtësi të pamjaftueshme dhe llogaridhënie minimale. Indeksi transparencës së komunës së Tetovës për vitin 2022 është vetëm 22 nga ajo 100 maksimale. Qytetarët kanë të drejtë të informohen sakt, të dinë se ku shkojnë dhe për çfarë shfrytëzohen paratë e tyre. Prandaj, nuk kam mbetur asgjë tjetër për të thënë përveç asaj se kjo udhëheqësi po mashtron, fshehet e dhëna dhe është zhytur në korrupsion. Këto nuk janë fjalë dhe konstatimet tona, por janë të dhëna të publikuara nga hulumtimi i bërë gjatë vitit 2022 nga ana e shoqatës për hulumtime dhe analiza Zmaj.